Isha në prekaz. Arbresha, përshëndetje, po e kaloj linjen tek ti për të na sjell atmosferën nga atje. Ashtu si e përmendët edhe ju, në përmbyllje të manifestimit gjithë popullor, epopejës e ushtrisë lirimtare të Kosovës, edhe sot janë organizuar disa aktivitete, sidomos nga komuna e Skënderajt. Ne momentalisht po qëndrojmë në komunën e Skënderajt, këtu ku po organizohet një program kulturo-artistik në nder të epopejës e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Pak më parë, ashtu si e përmendët edhe ju, kemi qenë edhe në prekaz. Atje ku tashmë tradicionalisht, si çdo 7 mars, është mbajtur vecenata e zjarreve. Përmes ndezjes së flakadanëve të lirisë, u përkujtua sakrifica, lufta dhe rezistenca e familjes Jashari, e po ashtu e të gjithë atyre që kanë rënë për çlirimin e Kosovës. Të praneshëm në manifestimin e organizuar në prekaz, ishin edhe vetë antarët e familjes Jashari. Po ashtu edhe mira qytetar morën pjesë në manifestimin Nata e Zjarreve, të cilës pas ndezjes së flakadanëve vetëse edhe vendosën lule në varret e antarëve të familjes Jashari. Në nder dhe përkujtim në 25 vjetorin e rënjes së tyre. Pra, si e përmendët edhe ju, tashmë që 3 ditë epopeja ushtrisë lirimtare të Kosovës është duke u përcjellur me aktivitete të ndryshme, jo vetëm në prekaz e Skënderaj, por edhe në komuna të ndryshme. Ne mund t'ju lëm, nëse nuk keni ndonjë pyetje, ne mund t'ju lëm pak me pamje nga programi i organizuar këtu në Skënderaj. Arbresha, ju nuk kemi pyetje, faleminderit shumë për këtë paraqitje si dhe atmosferën që na e përcolle këtu në studion tonë si dhe përshikuesit e Radio Televizionit të Prishtinës.